Unë jeni taksist këtu. Fatin vjenim tuaj, qëfar kanë gjarë me kolegun tuaj natë më parë? Unë jam dhe sekretari i shoqatës taksive të Rrëdhit. A dhe faktikisht ka hyrë frika në shpirt për punën që dalim të punojmë. Fejk se ka përmunu, nuk e dim dhe se që ka nëllë, po për ka fshatë në bugës, si gjithë atje. Dhe ne njemi shumë të zhgënjurë dhe nga mënyrë e funksionimit që ne funksionimit që si taks pagu shtetit. Dëshmi në një gjë? Po s'kemi që t'jabit dëshmi e zezin, nuk kemi asë i dëshmi që t'jabit. E i vjen, futot bërë në makinë dhe të hecë për Tiranë, së bëzojmë. Dhe mas 5 metrës, mas 5 minutës, nuk dim se që nëllë. Ju ka ndodhur gjërat këse natyre? Po, edhe mu më ka nëllë, një nga ta për nëllë. Si të ndodhi? Mu më nëllë e merë morë një fmi me i plak, edhe atje dullim prezentu me banditët, në Lezhë, në Baldre. Dhe zoti, policia tje funksionoj, dhe më shpëtova. Qëfar kërkoni juve si shoqata taksistësh? Ne kërkojmë që të pak të netë dhe funksionoj shteti me ne. Që në gjithë botën funksionon taksia me shtetin. Ne si shtetë, ne taksisit të regullë, takse pokus të regullë, për gënjëm është të rëvëmi nga shteti, fillan kë policë me i thjeshtë. Në është të përflasë me qikë emocione, pa jemi shumë të shqetsuar. Një natë më parë, pak në shlarguar, nuk dihet ku është kolegu juaj. Ju qëfar, si e keni mësuar, qëfar dini për të? Sa të friksuar jeni? Unë për vete mësova sot mjes, ku erëm punë, ku me kolegët, njemi tjetën, mësuam që kolegu jonë se shkëtujmë rëmë shpi. Edhe ishën e familjarët që e kërkoshin, edhe këshu që me thëmë dhejtën të friksuar jemi. Jemi si të në të pamë rojtër. A ju ka njërë tjetër një gjithë? Po me shumë raste, të gjithën e këtu për shumë, jo njëherë, po nga dyherë. Këtu ka pas raste edhe viktima. Shushë, të gjithën e këtu që jemi, për shumë mund të kënë marë, i kënë marë nga i makinë. Ta që të kolegu tua i këshin marë edhe me herët? Ky është rasti i tretë, pra të kolegun tonë, Faikun është rasti i tretë që i ndodhë. I kanë marë tre herë në parë makinën? Dyherë i kanë marë makinën. Kjo është hera tretë që i ndodhë.